kalojmë tek pika 2 të këtij rendi. Kush është për amandamentet e propozuara nga ky grup punës? Shikues dhe lexues telegrafit, jemi tek sala ku mbajtë mbledhja e Komisionit për Arsim, në cilën u shqyrtua projekt ligji i ri për tekse shkollore, dhe këtu u shqyrtua 11 amandamente, të cilat u votuan nga antarët e këti komisioni, në cilën mori pjesë vetëm partia pozitare, ndërsa partit opozitare nuk ishin pjesë marrës në këtë komision. Këto 11 amandamente së bashku me projekt ligjin për tekse shkollore do të shqyrtohen tanimë në komisionet e përhershme të Kuvendit të Kosovës. Unë nuk kam informata nëse ka ndonjë përgjigje dhe përderisa nuk kemi informat zyrtare dhe ndonjë vendim i cili shfuqizon vendimin para rendes të kryetarit të Kuvendit, ne obligohemi të zhvillojmë tutje procedurën pasi që vendimi kryetarit të kuvendit që pasqyron votimin e asaj dite, pra e saj vendim është i plotfuqishëm, neve na obligon, procedura është automatike, nuk mundemi me ndalë. Nëse ka ndonjë vendim tjetër, kthehemi prapa, po është pa kuptim që ne të pezullojmë punën vetëm sepse është shfaqur një dilemë, një hamëndësim e tjerë e tjerë. Dhe hamëndësimet, përderisa ato nuk marrin formë konkrete zyrtare, vetëm mund bllokojnë punën. Dhe ne jemi institucion dhe duhet procedojmë tutje. Kështu që nëse një deputet thot kanë qenë 59, dikush thot 57, unë mund të pas kanë qenë 70. Prandaj duhet me pas një formë zyrtare e cila hamëndësimin i verifikon dhe më pas taj përputhim atë verifikim, merrni vendim i ri dhe procedojmë tutje. Për ndryshe nuk mund të funksionojmë me hamëndësime dhe me procese ankimore të cilat nuk kanë ndonjë epilog. Është një projekt ligj shtet i rëndësishëm i cili domosdoshmërisht do të ndikojë në përmirësimin e cilësisë në arsim. Këto janë çështje të kuvendit për të cilat unë besoj që ata do t'i adresojnë në mënyrën më të mirë të mundshme administrata e kuvendit, të cilët kanë obligim ligjor që të sigurohen për këtë çështje. Ajo që është e rëndësishme është që ky projekt ligj për tekstin mësimore ka dikun më shumë se 10 vite që nga secila qeveri në secilin mandat qeverisës në ministri janë formuar grupet punuese, është punuar për këto projekt ligje, por gjithmonë ka pas pengesa dhe asnjëherë nuk arrit të sillet në kuvend.